Rreth 400 punonjës të njësive bashkiake në Tiranë, edhe pse po mbyllet muaji i gusht, nuk kanë marrë ende pagën e muajit korrik. Argumentat sipas një prepunonjësve të njësive vendore janë shumë qesharake dhe fyese, pasi atyre ju është thënë se parat nga buxheti i shtetit janë xhiruar për pagat e tyre, por në bankomatet e bankave ku ata i marrin nuk kanë arritur. Të gjithë punonjësit kanë që janë afro 400 persona. Ka një muaj që nuk marrin pagesën e tyre. Dhe kjo është me të vërtetë për të ardhur keq dhe deri diku e turpshme. Ka njerëz në të shumtë rasteve që janë familjar dhe në fund të muajit mezi presin të çojnë në rrogat e tyre në shtëpi. Ne i pyesim që çdo gjë ka kaluar dhe ju duhet i keni marrë, në fakt që në bankomatet tona rezulton që pagat nuk kanë bërritur. Kjo punonjëse në emër të 400 punonjësve të tjerë të njësive bashkiake, duke konsideruar mosdhënien e pagave si shkelje të drejtave të punonjësve, të administratës lëshon dhe këtë apel për kryebashkiakun e ri. Ndoshta ato kanë arsyet e tyre politike, por që këto nuk duhet të shërbejnë si mjet e presioni ndaj rivalëve të tyre, të cilët i kanë në opozit. Duke marrë shkas nga problemet ekonomike me të cilat po përballen muajt e fundit punonjësit e administratës vendore, për faktin se nuk kanë marrë pagat, ata kërkojnë jo vetëm dhënien e tyre, por dhe dëmshpërblim moral.